Unë nuk duroj me më prek në vllazit shqiptar kërkush, se ka të një farë budalle, që nuk di shko ka folë. Më ka qitë rastin një të pame, kom shkue, ai njoni tha, Shqipni e kona, thash po valla në Shqipni. Tha vallaj ky popull i Shqip, qysh ishin bre, thash vallaj mirë ka punojnë, ka gjallnojnë, i kanë formu tupë të dhanit, lopëve, dhive, ka jetojnë mirë vëllë. Tha vallaj thanë populli shqiptar në tokë Shqipni sa 50% tha ishin të poshtër. A që ka shronë ka arë, si bash term ka arë parasysh. Pse ne folë atë fjalë? Thash pra du me ta kallzoj bisedë. Thash edhe mos harro kur. Shka jam pa thonë. Tha fol. Thash i shkon një mbret një kohë. Thash edhe paska pasos se çdo ndrrim si bëhet e partisë i likvidon disa njerëz edhe edhe paska pasos me i pre, me i vra krejt mençmit. Edhe paska pa thirr ministrin e mangshim, thot krejt shka ka të mençim në rrethinë të mbretnisë, me me i bashku këtu. Edhe shkun. Ko shkun, tha, qyre tha, qëtë kusht e kemi. Si nuk e dini, që ta, dhe gjithëve kryt jau hek. Edhe jau qiti dy bollica. Bollicat janë qifte, nuk më është mi da cila është ajo, cila është ajo. Tha si nuk e dini cila është nona edhe e bia, kryt kom jau hek tonë. Ta dhe kishin pa marrë gabim, se nona i shkon me e vogël, e bia i shkon me zhvillume, me madhe. Edhe murën ta pjellë. Jau di pjaj tha, një me ndonë përgjegjës, si jo të tonë si të dy. Si ja qëlloni pa hirin, më jo. Edhe e vendosën si që kjo e madhja ka bo të voglën. Thanë që kjo nona, që kjo bia, ja, se keni qëllu, ja hoq kryt këtë. I preu, i grini. Edhe tash mas do dite, Po i thot, apet, a ka met në me që më thot një orë veç o larg. Thot, ku do t'jetë me shku më afru? Edhe u detyru i afru. Po ku i afrun, tha, a ke nish a i ka qenë shok? Tha po. Tha, pishe që të dy bëllica, tha po. Tha, si nuk e din e cila o nona, edhe bia, edhe ty kryt për më të Tha, po, është nga, për zotni. Tha shtini bëllicat mahër. I shtini bëllicat mahër. Tha bim një hunë të fort, hunë të fort, që se më therë. Edhe ja qaj. Çeli derën e ahrit, u hipi hunë bëllicave me përpleh mahër, vip, e, vip, e, vip. Kur u lodhën që s'mujtën bëllicat me bo lëvizje, kërka, me lëshu shpirt, nona shkoj e shtini kryt në qyshtarit, e bia shkoj e shtini kryt të gjinët. Çeli derën, tha, urno. Mret, tha qajo është nona që kjo bia. Tha që dora, tha me të vërtet koke meqim dhe je zavant mas me. Tha she ti more burrë, tha kur të kapi zori, të kapi vrasa, të kapi dhunimi, të kapi dajaki, të kapi djegja, të kapi si në rashka në shpinë, kush ti në kryt veç të nona ti? Turp për ti me ta mje kush këtë fjalë, dhe jam që tha zoti vllash, më shë, jam që konë, dhe, në marrë.